Të gjitha strukturat akomoduese në vend që presin turist duhet jenë të licensuara pavarësisht numrit të dhomave që kanë. Në komisionet parlamentare ka nisur diskutimi i projekt ligjit për turizmin, i cili synon të ulë informalitetin në sektor, që po dëmton konkurencën. Por nga ana tjetër, vet njësitë e licensuara nuk deklarojnë numri real të akomodimeve. Pasi edhe në pikun e sezonit, hotelet deklaruan shfrytëzimin deri më 55% të kapacitetit të tyre. Parashikohet dhe regjistrimi i njësive akomoduese, që deri më tani ka dhënë apartamente, dhoma, shtëpi me qira në Airbnb të pa certifikuara, si dhe ashpërsim të gjobave për subjekte që shkelin ligjin. Të gjitha masat si administrative, si pas relacionit, do të rriten të ardhurat në masën 10 dhe në 15% në krahasim me vitin 2023. Njësit hoteliere në Vlorë, por edhe të gjitha dhomat të cilat jepen me qira do të kenë afat deri në muajin maj për të regjistruar dhe deklaruar numrin e të gjitha dhomave në njësit apo në platformat online të regjistrimit të tyre. Dhe më pas do duhet që deklarojnë numrin e vizitorve për gjatë sezonit veror. Këtë vit do zbatohet nisma e iniciuar nga Ministritë e Linjës dhe Qeveria Shqiptare që gjitha këto njësi hoteliere do të jenë të detyruara të caktojnë numrin e saktë të vizitorve. Në rast të kundër, nëse nuk e bëjnë diçka të tillë, do të gjobiten me vlera administrative cilat variojnë nga 200.000 lekë deri në 400.000 lekë në varësi të njësive hoteliere dhe dhomave që ato kanë. Nga dhomat e thjeshta deri tek vilat që akomodojnë pushues përmes Airbnb apo Booking dhe nuk kanë një licencë, do të regjistrohen në qendrë kombëtare të biznesit. Pas regjistrimit, këto struktura do të duhet të aplikojnë për të marrë certifikatën e kategorizimit, në të kundër gjobiten. Në projekt ligj parashikohet dhe regjistrimi elektronik i klientëve me të dhënat mbi netët e qëndrimit, shtetësin, rezidencën, gjinin dhe moshën, me synim pasjen e një panorame të plot mbi turizmin në vend. Kur të dhënat deklarohen të pasakta, subjekti gjobitet me 100.000 lekë, ndërsa gjoba është 150.000 lekë kur nuk deklarohet numri i saktë i pushuesve. Këto ndryshime pritet të ulin informalitetin sektor, pasi nga 10.1 milion të huaj që erdhën në vend në strukturat akomoduese të regjistruara, fjetën sipas shifrave vetëm 1.4 milion të huaj.